الحمد لله على نعمائه تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Falënderimet, lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. E falenderojmë Zotin e madhruar për të gjitha këto begatit, këto nimete që na i ka dhënë, të cilat janë të panëmruara. E sidomos e falenderojmë Allahun pa ndërprej që na bëri pjesëtar të dinit Islam. Salavatet dhe përshëndetje qofshin mbi pejgamberin e Allahut Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin dhe e përcjellin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vlezër xhamat, edhe pse është flit shumë rreth këtyre ajeteve të cilët unë i recitova, por këto janë ajete që kanë të bëjnë me ngjarjet të cilët ndodhin tek njerëzit shumë shpesh, dhe Allahu Azza wa Jall, për me qetsu, me rahatu robin e vet, robin e ti, i shpalli këto ajetet që robi Allahut Azza wa Jall të ketë vullnet edhe pas gjitha atyre sprovave që janë të ndryshme tek njerëzit, ai të mujë me këto ajetet të jeton edhe të vazhdon jetën e ti ashtu siç i ka hije një njeriu musliman që jeton me këtë fe. Allahu Azza wa Jalla thot: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. Unë juve do t'ju vëndoj në sprov me frikë. Do t'ju shtije Zoti, do t'na sprovon me frikë. Krijohet një lloj frike, depërton një lloj frike në zemrën e njeriut, edhe ai nuk i din hall vetes. Nuk do të thotë se ajo frikë kapet apo shqiqohet. Është e natyrshme nëse dikush i frigohet nëse ka luftë. Është e natyrshme nëse dikush i frigohet nëse ka me një mal, me një gjungëll të trishtushme dhe ka frikë se e hane gërsina. Është e natyrshme që njeriu të jetë me një vend të huaj, pa identitet, pa i njoft ato njerëzit, është vetë aty dhe nuk e din se ata se si mund sillen me këtë, dhe ka me vete pasuri ose pa marë parasysh, ka frikë se dikush i prej aty popullit do ta sulmon. Por nuk e ka të qartë njeriu kur është në siguri, është me një rreth me të vetë e ti, ka pasuri mjaft, ka me ngronë dhe me pi, ka me uvesh, dhe ka gjitha gjajat të cilët i nevojiten njeriut në këtë bot, amo i ka hi një frikë në zemër. Edhe ai kërkon rrugdalje, kështu ka plot. Me gjithat mirat, mirë po ka një frikë. Automatikisht ne si musliman, si besimtar, duhet të marëm këtë si sprov. Allahu Azza wa Jall është një sprov pa luft, pa me qenë në gjungëll, pa me qenë në vend të huaj,
Se ne nuk mund të quajmë këtë vend këto me identitet, me lejet qëndrimit këtu në vend të huaj. Por, është vendi i. Ne mund të quajmë lirisht se ne jetëm me një vend tonin këtu. Edhe pse ti e din se ku ke lindë edhe ku ase, por ti ke lejet qëndrimit. Të më thonë, shtetit ka lejuar dhe ki siguri këtu. Po mos keqë sigurin de facto, sikur se të quajsh vetën se ti gjendesh në luft. Kur filluan problemet me Serbin, njerëzit filluan të alon Beogradin. Pse s'kishtë siguri? Po përse dojshin akoma pasaportat e tire, letrat e njoftimit e da gjenë vendlindje ku i kishmi, ne i përse dojshmi të Serbis. Mirë po, atje u bëma u shpal luft drejt për zdrejti. Poplit tonë, edhe populli onë që ishin me punë, me leje qëndrimit në Beograd, në përvendet e Serbis, filluan të tërhiqen edhe të largohan, pse? Se ma nuk ishte siguri. Pra kështu të ta kuptojmë se ne këtu kemi siguri. Dhe nuk jeti në vend ashtu që të quash komplet në vend të huaj, të cilin ti mund të sulmon çdo kushi ati. Apo ki shtet, për shumën i ka shpal shtetit tanë, ku jeton ti luft, edhe ti je me një shtet të luftës, dhe ajk mund të padit e ti çdo moment. Ati në ju thuan, harbi. Edhe në islam kështu ka pas, në kohën e pejgamberit alayhisalatu wassalam, kur e kanë okupuar një vend, e kanë shliruar një vend faktikisht, e kanë marrë një vend, prej atine njerëzve kanë met njerëz të cilët nuk kanë zonë në robë, mirë po kanë met ata nën pushtetin e muslimanve. Dhe aja quajtur harbi, dhe më thonë, ti e në luft me mua, edish, më thonë, duhet aja ka parasysh se është në luft me ti. Dhe ki shtet faktikisht i shpal shtet luft shtetit tantë, si musliman, si kom pa marrë parasysh, dhe lufta është u zhvilluar, ti nuk kje siguri. A, i e ti e faktikisht armik atëhere. Armik dhe s'ka siguri. Por këtu bëhet fjala, vële ne bluven në kumbishej minë el khofi, pa luft. Pa luft, pa vend të huaj, pa me qenë ti në një vend për shemën të rezikshën, që të rezikohat nga e gërsina, ka një frikë njëri. Nuk e zënë gjumi natë. Nuk është i qijetë. Saritohat apo zverdhe. E hup orientimin. E hup ushqimin. Nuk i hahet buka. Është një sprovë, Allahu Azza wa Jalla që ja ka thënë. A? Nëse ki e merë dhe e lexon këtë ajet të Kuranit, se unë e juve do të qesë me një sprovë me frikë. Do të sprovoj me frikë. Edhe në fund, Allah u thot, pasi që ketë këto do t'i sprëvoj unë e kështu me popullin ropë të mi, përgëzoj ti o Muhammed gjithë këtë umet me durim. Ata njërës, Allah u azze ve gjellë do t'i shpërbleje me durim. Aj do t'bëje durim. Friga një ditë, di, tre, katër, një muj, di muj, një vjetë, bëva ki mund t'i zgatë, edhe aj gjithë më në bëndurim, adhuron Allahun azze ve gjell dhe i mbështetet Zotit plotësisht dhe e din se kjo është një sprovë nga Allahun azze ve gjell. Walgjur me uri, si me uri, me uri të natyrshme faktikisht, varfni nuk do të ketë mjaft të ushqehet, nuk do të ketë mjaft ushqim për të angopur barkun e ti ose për fëmijët e ti. Edhe do të ketë plot, mirë po përshka këta asaj shprovës parë, si që tash më herët, njeri u që ka frikë në zemër, nuk mund të ngopet bukë. E ki pa njeri u kur ka një frikë të madhe, nuk i hajt bukë në të momentit. Edhe me ngronë bukë, edhe pse lukëti, barku donë ushqim, trupi donë ushqim. Mirë po ullet ha pak edhe mjaftonë. Ajo sprova e parë frika nuk e len të haje buk. Ose dhimbja nuk e len të haje buk. O sprova, Allahu Azza wa Jalla e sprovon këtë njeri. E tash, këto sprovat janë shumë nimetet më dhaja. Tronta sa ti kërkuesh. Mirë po ka një begatit madhe, një bereqet madhe në fund, që nuk ka të përshkru. Nuk ka të përshkru.
Va naksin min el emval, fitimi do tjetë i dobet, ose hiq, ose do të shkon minus, ose në zero, ose shkon minus. Bela është ajo? Ajo o bela, se ne kemi iptila edhe bela. Këto t'i fjallë janë terme arabishte. Iptila është prof, bela është taksirat. Belaja o taksirat. Më thonë Zoti Gjeleshanu, huve Gjeleshanu i ka që bela, telashe. E ka dënu Allahu Azzeveqe. E këto janë iptila për besimtari, sprohet për besimtari. Wa naqsin min al amwali. Unë do t'i sprovoj duke ja marë pasurin atje. Po nuk do të thotë se ja ka marë Zoti pasurin atje dhe e kalon pa buk. Se për pa buk e përmen Zoti ma parë. Wa al ju' me uri. E shtash kjo uria nuk është e thonët se vjen se ai nuk ka buk. Ai ka buk po s'e ha. I unë t'jam shumë, a më së nha, më bënë zarar, më bënë keq. Ka uri i kështu, i uritur sa të kërkuesh, Allah. Jo mi uritur, po shqyqeri nuk më lenë me hongër. Hajku drejti, Rabbil Alemin. Ja kjo një sprof, Allah Azzeveqel, që ja ka që. Ja ka që Zotin një sprof. Kume e ditë se si do të kompensuat ajo sa shumë, do të të qeshke më s'kisha ngronë në qatë tro që e kumë ngronë, bile më staha hiqë. Pjatin e të mirave që do t'i përjetuje, duke e praktikuar në fund të jetin durimin. Va naksin min e lemva, e këtu nuk do të tëte se Zoti Gjeleshanu, huve Gjelle Gjelanu, ja ka marë atje krejt pasurin. Se si t'ja marë Zoti ketë pras pasurin, atjere i takon ati rangit dit. Cilit rangit dit? Me uri. Nëse ketë ta ka marë Zoti pasurin, tokën, parat, ketë që i kje, atje normal se do t'jetë shpabukë. Mirë po, thot, vë nëksin minel emuar. Do të vapaksoj pasurin, si mjetë ki dalë shumë me pasurin nëltë, edhe kanë mjetë plot në hamarë, hamarë t'i kemë bush plot, kuantën e kemë bush plot, ama vitin tjetër, Zoti Gjeleshanu hun, mund të të sprovoje, ke shku pak në minus në tashtë, ose kira në zero. E për këtë njeri që amësu me fitu, i vjen shumë rand me hunë, Va naksin kjo sprof, va naksin min e lemval. Besimtari si e merë këtë, hajë, subhanallah, së një qilova këto, së një qilova ati, qka u bo me mu, sa mirë dola vitin e kaluar e para vitit kaluar e ku ta di une, si mirë dola në zero në zero, do të halakate. Aj që e ka imanin e lisht, besimin e lisht të Allahu Azzeveqen, aj të ranuat, të ranuat. E, për çka jetu të ranuve, tja, s'ke buk më hangër, jo, me kam buk më hangër, edhe kam pare plot, edhe kam ketat mira ti kam, po, e di për sa kom hupe, sa ki hupe, 2-300.000 frank, 400.000, 500.000, po t'hin, pasho, a më në bash që kështu, e, po t'i kullaj, njët e thush ti, a më pitën mu, a i që o besimtare, o musliman, thot, elhamdulillah, pi Allahu të zëveqet, subhanallah, tash ta kuptoj a jetin kuranor, që ka thuj ka zoti, va naksin min el envar. A, po, mua Allahu Azzeveqel më pa kujtu dhe më pa sprovu. Pse Allahu ato që e sprovon e kujton, Zoti. Allahu e kujton special atë njeri që e sprovon. Në unan me u kujtu pak, do me thonë Zoti Gjeleshanu huve Gjelle Gjelalu hu ka kujtu për ti drejt për zdrejti. Nuk të kalon, Zoti, pa bukë. Së kalon si mjetë pa fitim. Pa grumbullim, ti thamë, e ti më si them fitim, se fitime ka kuptimin e madhë shumë. Pa me grumbullum, se ti s'ke me ngronë, ma te për se sa që ka qaktu Zoti dhe kje me ngronë, ti kje me ngronë. Va naksin min e lemval, a më si mit nuk ka dalë bunu, si që. A ti është puna që e sprovonë Allahu Azzeveqe, diku i dalën mend. A i që imanin e ka të lishtë, a ti a i dalën mend. Se, a më su me fitu shumë. Diku që ka dalë trenit për para, si që kemi raste për shemën atë jo besimtarët. Qëta është kërë bëhajë që është kjo ekonomia globale që shkuaj të poash, këta di une, miliarderat djullu në mitën, fukarat i su mitën, fukarat hangrën pitën, bënë sabër. Kërësa ata të cilët ishin milionera, miliardera, atë kërë e kujtoj se sa ka metë si metë pa fitu edhe djullu në bitë, muslimani që ka thotë, për kretë këto që ka thotë. Dhe marjen e fëmijëve, pastaj Zoti Gjeleshanu do të vë marrë juve nga fritet,
frite, këtu përdoret frite, wal anfus, wal themerat, frite thot marjen e fëmijëve. Zoti Gjeleshanu huve Gjeleshanu huja merë fëmiju njeriut. Ose do t'i marë ato pëjnët, njeriu i ka në gjak, në shpirt, kur mbjell shumë pëjnë, edhe hurmat kanë qenë si direk i darës në kohën e pejgamberit a.s. dhe s'kanë bëhë ndo një vjetë. Do një herë, kur gruni nuk ka bëhë, këllonoqës s'ka bëhë, pleqët tonë kanë kajtë, kanë kajtë janë mërzitë shumë. Pse? Po ka qenë element kryesor për jetë. Edhe ka kajtë, subhanë Allah, si do të dalë, si do të kaloj dimrin, ka kajtë, alisë si fmi, ka kajtë njeriu. E këtu Allah Azze ve Gjell i ka marë ato pjemët, ato alasut e kësaj dite edhe derin ditën e kiametit kanë me patë atë vlerën e vetë. Po njeriu haron të përmende atë vlerën e nimetit. Kur do të shkuish në për ato migrosat, në të kopat, në sen, qka blenë njeriu? Blenë pjemë, po pëse smjellë në bahqët tënde, po smjellë në bahqët vetë, po dikuni mjellën ato, dhe dikuni bëhen ato, edhe ato ka mjafta që i bën, ato i bën, i ka pronë këtu, ti gjithmonë ble, ti pëse ke shku në këtë luksus të matë, ti ala blen, portukala ala blen, pjeshka ala blen, pëjmë, gjdo herë që shkuan ti merë pëjmë, sa ja që shkuan përësitën shu që a që merë pëjmë, ato pëjmë dikun i bëhen, e Allahu Azze ve Gjellë thotë une edhe kështu do t'i sprëvoj me marjen e pëjmëve. Pëjmë. E thotë ma në fund, vëbesh shiris sabirin dhe përgëzoj ata njënës të cilët janë durimtar. Muslimani automatikisht kështu duhet të qëj e menden. Se Allahu Azze ve Gjellë më paha dasht mu edhe më sprëvoj këtu. Por nuk më dënoj. Une si metë së mdolla, mirë me fitim, me pasuri. Ama Allahu nuk më ka dënu, këmë dalë vjetë. Allahu nuk më ka dënu, këmë dalë par vjetë. Fitim të mirë pi par vjetë. Pi qëtër par vjetë. Jusufi a.s. tha, do të bjerë shi dhe do të bëndë bere qëtë shumë. E qëta shë a i ka dënu, zoti ata, njëre ju ka dhonë atë shumë, sa që 7 vite qëra s'ka dhonë hiqë, ata kanë ngronë për jatinë 7 vjetëve që ju ka dhonë shumë. A e dënuj Allahu atë popull, a e shpjeguj andrën e ati mbretit, ati vezirit, andrën e ti, tha se Zotit dhëtë në apë njëre shumë pasuri, ku dhe qënë ata? Së ndë hanë kretë ata? Së në hanë, ka qënë shumë Zotit që se në kanë ngronë. Atë shumë ka qënë që aqinë 7 vite hiqë s'ka qënë, ata kanë ngronë prej atinë 7 viteve që ka qënë Zotit shumë. E tash muslimani i vërtet, hanë prej asaj pasurisë të deponuar për vitin e kaluar, prej vitit kaluar. Dhe qka thot, elhamdulillah që Allahu Azze ve Gjell mua më sprëvoj kështu. Dhe unë e falenderoj Allahu Azze ve Gjell që Zoti mua më dha vitin e kaluar e të ha këtë vit. Ai që i ka imonin e lishë, qka? Të i dalën mentë. Në të i dalën mentë. Nuk kemi qka t'i bëjmë në atia. Se aji nuk mbështetet në ato që thotë Allahu Azze ve Gjell, wa besh shiris sabirin, përgëzoj ata të cilët janë durimtar. Në gjitha këto sprovat, me frik, edhe gjua, uri, marja e pasuris, fonoksin minel emval, marja e shpirtit dënjanit nga familjes më të dashur, që Zoti Gjeleshanu huve Gjeleshanu e vdes dhe njën prej familjes tonë, marja e atine pëjmëve, se cilën gjanë që Allahu e sprovan, duhet me thonë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne këtë pjesë të ajetit kuranor, e përdorim veç kur vdes dikushi, të Allahu të jemi dhe tek aj do të kthehemi. Inna lillahi, edhe ne jemi të Allahut, edhe ne me sigurit e Allahu dhe të kthehemi. E përdorim ne këtë qështje vetën kur desh dikushin. Ere kur bën deshje paka shumë, jam shove me kërë dikuja, ta më shë dikushin.
duhet me thonë inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Edhe kur së nfitove simjet me firmën, ose dul një loj pasurije, duhet me thonë inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Edhe kur mollat nuk bëjnë, s'kan bënë simjet, edhe di shoj i shiqova ati u kara gjereni, na ju thonë e gjeren, nuk e di a i thonë kretë gjeren, i kara gjereni dhe u prish rushi dhe u prishën mollat, i hongër krimi dhe një pëjëm dhe një zarzavat, edhe ti thue, inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Specat janë bërë të mëmë që malë, të mëmë ti ku shkove ti mletsh, qka i po ato? I po ato të saritun, të vishkët e këta di une, qka duhet me thonë? Duhet me thonë muslimani, inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Sa shumë kontribut ke dhonë, subhanallah, kontribut jashtë zakonshëm, të e lavruhe, të e punuhe, të e drejtuhe, të e sjenë, të e shiquhme, knatësit madhe, të u bonë që madhe, a që të na është një tua kësë mund, faktikisht në kohën e fundit, ta mëmë specat kur bonën e mjenë për me imlejet njëriu, ato vishke, ku drejti Rabbil Alemin. A që ka një pjesë tua kësë a që të na, qashtu kur të bësh, ose i vadite, i ujite, po se i ujite ato, ata ta këthohen. Edhe qka thotë muslimani, thotë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Po se si ujit, po ato thohen tere në shtu apje. Apje ato e hupin atë fuqin. Atje thotë muslimani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Po sa ka dhonë kontribut të erit atë fmin, të erujt atë fmin, të urit atë të hinë qemal, hinin bilik, hinin pun, krejt qief e kriju shkollën, edhe vdic. Dhe qka thotë? Muslimani thotë, inna lillahi, wa inna ileyhi raji'un. Pse? Akoni para pregaditur muslimani pin fillim kur e ka linë të fëmin edhe e ka ditë se s'ka garantë se këtë fëmin dhe e ruje ki sa të do të ki, por ki fëmin mundet me dek njesër, mundet me dek mas njesër, mundet me dek mas 20 vjetve, mundet me dek mas 25 vjetve, edhe unë inshallah nuk i prishi raportet me Allahun azze veqet, por në ato momentet nëse më sprovon Allahun kështu, do të them inna lillahi wa inna ileyhi raji'un. Sa lijet hoxhallar ti flasin këto fjalë kur ata flasin për këtë ajet, a është e njëjt si ai që e përjeton edhe si ai që e flet? Asnjëherë. A është e njëjt? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur jetonte, kur ishte në atë kohë, vdishin edhe fmi i tjirë. Po edhe pejgamberi si pejgamber, kur i vdish Ibrahimi, i dulon si të lotë. A thu valë edhe për ata fmi i tjirë që vdishin i dilshin si të lotë? Ja, Ibrahimi ishte më i afërm. Dhe ato e tha një Resulullah edhe ti po kanë. Tha zemra e shtin, ishtin si të me dalë lotë. Si të nuk e ka në zakon me qitë lotë. A? Ato e në si qeshë. A i hekri i qeshmës, a i qëtë uja po ka vjen ujti. Pia gje rezervarit, ku e ka gje burimit. Uj i vjen prej burimit, ti nëse e blen një asoj, si thonë bati në batari që në gjerë ujti në ti, a jësë qëtë uj me marë të vjeshtu. A ujti duhet vjen dikuni. A i loti që del prej sive është prej zemrës. Ajo dhimbja që ka pat pejgamberi në sratu vë sëllëm për djanin e ti e ka shti të dalën si të lotë. Edhe ka thonë, ajo e shtim se këta nuk qesën lotë, kështu, nuk e kajnë ato të radit. Këto janë vetëm si ajo qeshma ati. Si ajo qeshma, ha? Po, si hidrofori. Dhe ajo që e qetë ujtin atë lotin është zemra. Ajo dhimbja ati. Që në atë zemrën që ka ka, së ponë Allah, ka dhimbje, ka gëzim, ka gëzim, ka hidrim, ka disponim. Subhanallah, diktohen ato pak me simptoma që, me një vend ndryshohen se si jonë veçallajeti, jonë të paprekshme, jonë do të vetijat i mrenda që nuk preken do cilësi, nuk preken ato ndryshohen me një vend ati. Ta mam ti e diktohen fëtirë sot kon ke i dhënum diqka, sot kon ke i nërvozum diqka, sot qenë ke i disponuëm diqka, sot qenë ke i gëzushëm diqka. Ajo këtë pini vendit da. Edhe këtu, këto lotët e kanë burimin prej zemrës. Dhe pejgamberi alayhissalatu vesselam, kure përjetoj ata i dulën si të lotë. Po përjetoj edhe shumë tjera.
edhe fëmijët e tjerë kështu me radhë, por njeriu duhet të jetë pak para përgatitur këtu. Allah i na ruajt që në ato momentet njeriu ta humb kontrollin. Me ka? Mas kështi ta humb kontrollin me Zotin. Me humb kontrollin me Zotin. E Allahu ata e ushqen, e mëshiron njeriu i cili thot në këto momentet kur ai sprovohet kështu edhe thot inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuk u bo beti, su bo beti. Pse më vdiq gjali mu, nuk u bo beti, su bo qameti. I ka vdek pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e mu. Po të kishe qenë faktikisht ajo që Allahu kë e donë ma shumë, edhe më pak e sprovon, edhe Zoti më shumë t'i jep të mira, për këtë dynja do t'i kishe donë ati që i ka pat më të dashur, por e ka sprovuar ma shumë. Ato e ka shpërbuar ma shumë Allahu Azzevegjen, që do njëherë do t'i tregohat robit Allahu Azzevegjen se kjo gjanë në këtë dunjo s'pa akon kur një sent. Po edhe vdekja e gjallit tonë edhe vajzës tonë s'pa akon, apo gjallit tim edhe vajzës tim s'pa akon interesant ajo. Ajo pa Allahu Gjeleshanu unve Gjelle Gjelalu u pa adasht mirë për ne. Kur ta shofe gjenetin ajo, qka do të thote, do të vjene me lajë që do të pite ke pas dhe njëherë vuajtje, a ka vuajtje më të madhe se me të vdekë mija? Ska vuajtje më të madhe. Në këtë dunjo, a ka vuajtje më të madhe se me të vdekë djalin edhe aton në bilik, ose me të vdekë vajza në bilik? Ska vuajtje më të madhe. Ska vuajtje më të madhe. Vuajtje madhe, subhanallah. Kur do të pite me laqa këtë besimtar musliman që ka thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dhe a mundu të majë raportin me Allahun si duhet kështu, edhe kur do të përjetoj e gjenetin ajë që e meriton se Allahu do të shpërbleja durimtarin me shpërblime pa kufin në majuef fës sabiru në hegjrahun bi gajre hesab, atin e durimtarve do të japë unë shpërblime pa hesab, pa logari, jo 1 miliard, 2 miliard, 1 milion, 2 milion, ku ta di une, pa numër, do me thonë, pa numër do të japë shpërblime të mdhaja dhe do t'i thotë atia se ke përjetu ti vuajtje në jetë do njëherë asnje. Pse? Aqë të mirat e gjenetit që ti shef, subhanë Allah, kur një sen të ajo s'pako. E si thue ti kur njeriu i manë raportet e Allah të zëvegjel, që ka mundësi, për shemë, një frikë që apida, ose një e marme nga pasuria, ose me uria ta, ku dreti Rabbil Aleminin, që janë shumë ma vuajtje të dopta, të leta, shumë ma sprova të leta janë, se sa vdekja e fëmijëve. Dhe thotë Zoti ka fundi, thotë, vel anfus, dhe do t'ju marë, prej atine që i keni më të dashur, do t'ja marë diko prej familjes, faktikisht dhe përgëzoj ata të cilët dhe thonë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, edhe ne të Allahut jemi dhe tek aj do të kthehemi, dhe tek aj do të kthehemi. Pra njeriu nuk duhet të hardiset në këto momentet. Në këto momentet. Më thash Zoti Gjeleshanu ve Gjelle Gjelanu që Zoti të në hardis neve në to momentet kur Zoti neve në merë diqë nga pasuria, diç nga pasuria, se Zoti e ka dhënë këtë pasurinë e kësaj bote, e ka dhënë shumë të dashur. Shumë të dashur. Me ajete kuranore afrohet me evladin, subhanallah, el malu wal banune, pasuria dhe evladi. Bile bashkë me i marë, me i studiu mirë këto ajetet kuranore, Zoti e përmenën pasurinë dhe evladin. Ma para e përmenën pasurinë, pastaj e përmenën evladin. Edhe me një ajet tjetër, Zoti Gjeleshanu në surët Muzgaboshën të obë, thot, innema emvalukum, wa auladukum, me të vërtet të pasuria juaj, edhe evladi juaj, pasuria juaj, edhe evladi juaj, janë sprof për ju, fitne për ju. Emvalukum, wa auladukum. Emvalukum, wa auladukum. Zujjina linnasi hubbu shahavatim në nisaj, wal benine, wal kanatiri më kanë të rëti. Këtu, Allah u thëtë dhe këmë zbëkuruar juve, juve e dashurin që keni nërmjet bashkëshorë të vetuaja, edhe pasurin, fmi të juave dhe pas taj fillojnë këtu pasurin. Në dia jetët e Kuranit më përpara, Allah u e përmen pasurin dhe pas taj e vladin. Ka do me thani, nuk është pa do me thani. Nuk mund të thotë robi Allah të zëvegjel, nashe përmende inë me emvalukum, ose inë me auladukum vë emvalukum. Para fmitë edhe pastaj pasuria, jonë pak të barabata. Ne dhe me napitë kështu nga qëfar përgjigje japëmi. Si pas gujës, ne me gujë, japëm përgjigje, po farë, e vje pasurinu në me vladin.
Të gjithë ne themi kështu. Si pas praktikës që njerëzit ngajnë, pasurisë japën prioritet shumë më tepër se sa e vlatit. Pa e vije unë pasurinë me namuzin? Asë njëherë se vije pasurinë me namuzin. Në praktik, pasurisë shumë më tepër prioritet se namuzin. Në praktik, si që shifet për shemën, në përjetim, ka e përjetojnë njerëzit, shumë më tepër japën prioritet për parësi pasurisë se sa namuzin. Në praktik, në ngamen e njerëzve, cilën e shofë ma shumë? Ma shumë i apën prioritet për parësi pasurisë se sa e vladit. Pasurisë se sa e vladit. E dini sa njeri, duke i haruar këto ajetet, këso me rend, këto ajetet, ti praktikon, sa njeri u atë shumë që nga në të fiton dhe të pasurohet, këtu e kalon gjallin edhe abo drugirashe dhe vajza abo drugirashe edhe se shetë. Nuk ka mund të bëhë ataj. Mirë po, atë që ka nga mas kësaj dunjoje, këta harruhu, edhe ta shtithush ati, o vlavi dashur, ti e donë pasurin ma shumë se e vladit, do të asë njëre, bile bërë, bërë aki ka cafitesh me tonë dhe rifesh, me do që ditë ti si e këtë ashtë. Sa kua ti këda, për shemë të shpëtojsh këto fmi prej këti rezikur, ti s'këda kua për ta, pse? Po së t'kallon puna maj pun, pun maj pun, edhe pun maj pun, to akat të grumbullosh të bësh për këtë këtë. Së të kalonë ti ajo që ti meresh me ato e vlatë të cilë ti donë. Ajo ka qenë më e dashën edhe ma prioritare për ti dhe për ato ti kanë metë që shashtu. Dhe të kanë duat ki problemi. Një numër i madh i njerëzve. Një numër i madh i njerëzve që kështu ka dështu. Pse duke i donë asaj atë shumë prioritet, sa që Allahu Azze Veçel këtë, asaj duhet me i vu kufi edhe pse Zotin vete ka krijuar të dashën. Vetë, Zoti Gjeleshanu, Huve Gjeleshanu e ka krijuar të dashur. Por njëri a mund të anale vetë vetën, njëri u mund të anale vetë vetën vetëm nëse i lutët Allahut që e të ndale. Nëse vetë a katën të ndale me ato frenat e vetë që i ka nuk mundet të ndale. Por duke i lutë Allahut a zëveqel mundet të ndale. Duke i lutë Allahut a zëveqel mundet të ndale. Duke i lutë Zoti Gjeleshanu u të amaje imanin, që e ka ndaj Zotit mundet të amaje imanin. Nëse nuk i lutet Allah të amaje imanin, se në majën e imanin e vetë. Që shosh kjo? Besimin tonë në zemrën tonë dhe ndaj Allah që e kje, nëse ti nuk i lutet Allah se në majës. A nuk e themi na në hutbe gjithmon? Allah të cilin dëshiron, ta udhëzon, nuk ka asë kush që mund të ashtremon. E ato që Allah asë zëveqel dëshiron, që të jetë në dalalet, s'ka kush që mund të udhëzoj. Ato që udhëzon Allah nuk ka kush që mund të ashtremoj. Ato që Allahu e lënë dalalet nuk ka kush që mund të udhëzoj. Do të thotë se këtë janë të Allahu lidha. Edhe besimtari ka për të borç, ti lutet Allahu që t'ja mbrojë Zoti imanin. Ta mbrojë Zoti imanin, po e ne imanjen. Qëllë në imanje? Pasurin. Që e përdorin nga në Kosovë shumë këtë fjalë, imanjen. Edhe imanjen, edhe pasurin. O Zotë ruma ti imanin, edhe ruma e vladin, edhe ruma pasurin. Edhe bënë mu prej atire që të bëj kanat në këtë pasuri. Do më thënë gjithë manë, pejgamberi alayhissalatu vesselam, ja lutë Allahu azza wa jall, thotë o Zot, bënë mu prej atire që të jemi knaqur me këtë që ma kena. E, atyre nuk e haron e vladin. Atyre nuk e haron e vladin, edhe pastaj të vine mas shumë viteve të marrë zhveshti se e vladi për qenë ka narkoman, o gjali, o qika, o për marrë parasish, edhe ti të bëhen në vohen. Subhanallah. Atyre ti i thue këtë eksekuasën asaj punës fest, edhe asaj mbi pun, edhe punën mbi pun, e faktikisht ta kisha dit unë e kishalon shprastir për ato të cilet janë, cilet janë pend apo frit i zemrës time. Kush është frit i zemrës? Ashtë e vladë. Ashtë e vërtetë. Se aj atëhere kur do t'i humbe e vladi, do t'a shofe se sa është i dashur dhe sa i dhimshë. Atëhere e shef edhe e merë veshtë. Qaj është për jetim. Po besimtari i vërtet edhe në ato momente që a haru, nëse aj e beson Allahun plotësisht, thot inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dhe tash do t'i përveshen që t'i braktis disa gjërat të cilët unë si pa mpa mirë, e tash kër i përjetova i pash, e Allahu mos nësë përvoft me ato gjajat të cilët se një baj,
Por besimtari përsëri kthehet në rrugën e Allahut Azza wa Jall, që ta shpëton secilin njeri vetveten. A? Vetveten. Kryesoria është secili njeri ta shpëtoj vetveten. Edhe një gjë do ta përmendi dhe do ta përfundoj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja drejtua familjes vete, duke i drejtuar Aishës radiallahu anha, të i thanë se, oj Aishë, nuk ka të të bëj dubi asë një sent në ditën e kiametit, edhe nëse ti vdes dhe i ke bo Allahut Azze ve Gjell shok, edhe aje shirki të jetë i vogël edhe sa thermia ma e vogël, sa atomi. Nuk ka të të vlej dhe të të bëj dubi pse unë jam burit, e baba i të është e Bubekri, e pse ti e afrme me pejkamerin që i e gruja e pejkamerit Allahut Azze ve Gjell. Po se di se ndrove jetë, duke qenë shirki jot me Allahin, ti bësh Allahut shok, edhe sa jo grinca më e imët, më e vogël, s'ka me të pa dubi. E, pejkamerin Allahut së një bënd dubi. E i drejtuat, që tërku e i drejtuat Fatimes, bijes së ti, që ti sa e afërmosh, bija e pejgamberit alayhisalatu vesselam, që po të kishe qenë me të njohshëm, do të kishe qenë pejgamberi i pari që do të ndërhinte dhe të shpëtonte dikon që e ka më të afërm, edhe ai ka dek duke i bën shirk Allahut azza wa jall asnjëherë. Pra, ku qenë ka problemi? Problemi qenë ka se secili njeri mas pari duhet të shiqoj vetë vetën të shpëtoj. Të shpëtoj vetë vetën. Dhe pastaj ato të cilin e ka më të dashur edhe më të afërm. Më të dashur edhe më të afërm. Vetë vetën me pastru të Allah më azze ve gjenë. O vlaj dashur, aj që hinë në gjenet, s'ka me pas dertë për ato që aj shkojnë në gjenem. Edhe nëse e ka më të dashuri në këtë botë, edhe më të afërmi në këtë botë. Po po ta kete dertë, pa tja nuk o gjenet. Pse? Pa tjere nuk përjeton gjenet, aj. Po se mërzitet aj në gjenet. A tjere qëfar gjeneti? Unës hinë gjenet me mërzi. Apo hinë me mërzi në gjenet? Ja, Allahu do të nxerë mërzi. Pa marë për asi sa është i afër. Bile ka me thonë, mire ka. Pse ka dek? Aj të i bërë shirkë Allahu të azze veqen. Pse? Se më i dashur në zemrën e njeriut do të jetë Allahu, edhe pejkamberi Allahu të azze veqen, edhe pastaj nisin tjerë të cilët i kje më afër. E lusë Allahu azze veqen që mos të nësëpërvoj Zoti me gjërat të cilët së një bajmë. Allahu nësëpërvoft aqë sa mundim me bajtë, e mos nësëpërvoft aqë sa së mundim me bajtë. Zoti Gjeleshanu ve Gjelle Gjelanu, atë që e donë mësë shumëti, e sëpërvon mësë shumëti, për të ashti në gjenet, dhe ti të regon atia se aj, qka do me thonë gjeneti dhe a ka përjetua i vuajtje asë një herë, thote, pa marë për asi se sa ka përjetu. Kur të ti shofet mirat e gjenetit, Allahu na bëf prej gjenetlive dhe prej durimtarve, prej sabërdive, që të meritojmë që shpërblimet e sabrit, durimit, أقول قولي هذا وأستغفره إنه هو الغفور الرحيم لله الفاتح. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح إعصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتاف الشاهين عريانا. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح إعصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتفض الشاهين عريانا.